se drenazhimi nuk funksionon sepse deluje, o Faruk Statovci. Dëgjo, me barin ti për një javë dit Barcelona të hanën e shtron barin të shtunën lund deshe, o Faruk. Kuptojeni, barin nuk ka problem. Ky objekti nuk është pranuar kontrollit teknik, është leju me u zhvillu ndeshjet, nuk është kontrollu sistemi ujitje, sistemi drenazhimit nuk funksionon, përshini uji del, përsi për edhe kry punë. Pro, prof, edhe për sistemi drenazhimit. Duhet sistemi drenazhimit me në kontroll teknik kur e vlerëson se nuk ka funksionon. Drejtan, është ngarkuar profesor. Okej, nëse këtë obligime ka pas Faruk Federata. Federata e ka marrë në menaxhim. Në bazë të komunikatës apo në deklaratës komunës edhe federatës, del që në kompetencat e federatës ka qenë me e regulu këtë çështje që mos vihet që mos kemi fush për ndeshjet ndërkombëtare, as për Ballkanin e as për federatën gjithsisht për ndeshjet e ekipit drejtan përfaqësuese Kosovës që tash në zhvendimin ndoshta na e kemi një fushë e cila dihet kur është ndërtu dhe çysh është ndërtu. Sipas informatave që i kam bazike me plotsu këtë pjesën e profës, është se pjesa e drenazhimit të ndërlidhur. Po pranimi kontroll teknik i stadionit. Po pranimi teknik i objektit. Mor, nuk është dërtuar, të renovuar. Kush e ka renovuar? Po, jo firma caktume profesionale që... A Federata Ministria? Kush? A Federata Ministria? Qka ka lidhe kër e ndërton të jepë në menagjim, o Faruk? Qka ka lidhe? O Faruk? Federata nuk e këshyrë ta shumë në marruve. Federata që mërmonë, ti e ke marru këtë. Nuk e bën pranimi teknik, e të kuptu, pranohet, kontrolon, kretë sisteme. Nuk e bën pranimi teknik. E si dritave i... Federata nuk e bën. Nuk e bën, për sigurisht e nuk e bën. E asë të ka rënëvu Federata që ka rënëvu këtë. Për së të me marrë në menagjim, atë e nësë. Asë nuk e ka rënëvu Federata që ka këtë, bro. Jo, po s'ka lidhje ti. Nuk e di prova si po do trenazhimi, unë ashtu është edhe kës. Faruk, prof, ta dëgjojmë drejtorit, drejtan. Ti që bën, drejtan. Televizion nuk bën ekspertë të kanë studiu që Bori është dëmtuar dhe nuk bën. Edhe ajo kur i ka bërë prova, ti tash vetë që trenazhimi ka fulë. Kës, pedi. Po jo, po zvit që den, nuk domethënë nuk e pi nui atë. Bazella, ku morë drenazhimin prof? Bazella, pa diçë u bollosh. Po nuk u bosh duo Faruk. Su bosh çu do bop gati. Dritan. Edhe atje zëre pasta me Dritan, po. Mi ndodh disa informata që i din lidhje me fushën. Kur është ndërtu fusha, po flasin vetëm për fushën, jo për pjesën tjetër. Tek lidhja e drenazhimit, që bëhet lidhja e drosave, rrosave që i thëjmë ne, jom përdor, si pas informatave, muj me qenë gabim, që nuk jom përdor ato adekuate, dhe prandaj nuk kemi drenazhimin e dur. Nuk jom marë gurt cilt e mojnë ujin, mirë po e kthejnë teknike në arkitekt. Për arkitekt, drenazhimin nuk funksion, shiet, uji nuk shkon edhe... E bora, e kondërta, është e pa mundën kje që ka pëthoni ju, që mos me pas inspektim fusha për me u pranu me u zhvillu ndeshje ndërkombëtare. Pranimi teknik po pajtona mundet me qenë një ndër arsyet. Mirë, po nuk lejon atë që dini edhe ju, UEFA, nuk lejon zhvillimin e ndeshjeve, nuk lejon zhvillimin e ndeshjeve nëse nuk ka një pranim teknik. Veç ta përfundoj. Veç ta përfundoj. Edhe kjo